Mosharroni deklarata duhet kuptuar në sensin se ne shpeshherë mendojmë, besoj gabimisht, se disi shtetet e bashkuara po jamajnë krahun më shumë Serbisë se sa Kosovës, dhe realiteti është ndryshe. Shtetet e bashkuara e shohin pikrisht Serbinë si një vend i cili ka një potencial për të kriju konflikte në rajon shumë shumë se sa Kosovën. Pra ndaj, edhe na duhet qasje shumë syqel, qasje shumë vigilente, që të mos ja japmi mundësin, as edhe arsyetimin më të vogël, Serbis që të krijoj krizat e reja në Balkan. Krizat e reja në Balkan nuk i ndihmojnë askuj, veçanërisht Kosovës, po ashtu edhe shteteve të bashkuar të Amerikës. Pra ndaj, kjo ideja e përndrejljes së Serbis, që realisht shihet nga komunitetin ndërkombëtar, veçanërisht do të jenë nga Bashkimi Evropian, është ide që ka për qëllim ofrimin e Serbisë me ofër perëndimit dhe largimin e saj nga Rusia. Se a do të jetë e suksesshme në funditës apo jo, le të mbetet barre atyre që po insistojnë në këtë mënyrë, kurse neve të insistojmë që marrëdhëniet tona të shëndosha, të mirëqena, historikisht të shkëlqyeshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, t'i ruajmë si sy të ballë. Po, Simi, dua t'ju pyes në fund të kësaj interviste edhe për një proces zgjedhor që do të ndodhë në Kosovë. Keni provuar të jeni kandidat për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dua t'ju pyes fillimisht, a do të jeni kandidat për deputet në kuadër të listës së LDK-s? Unë pikë pari dua të them që shpresoj dhe uroj që zgjedhjet e nën shkurtit në Kosovë të jenë demokratike të lira në vazhdimësi të proceseve të shkëlqyeshme zgjedhore që kemi pasur, sidomos pas pavarësisë së këndej, dhe të prodhojnë rezultatin që dëshiron qytetari i Kosovës. Verdikti i popullit të Kosovës është arma më e fortë e secilit politikan, i cili mandej ka mundësinë të bartë mbi supe përgjegjësinë e udhëheqjes, përgjegjësinë e qeverisjes, po dhe përgjegjësinë e qenurit në opozitë, sepse fundja opozita konstruktive është thuajse vlefshme. Si u janë dukur lëvizjet, reformat e kryetarit aktual Lumir Abdigjiku dhe a shpresoni që Lidhja Demokratike ta rikthejë ndoshta një pjesë të elektoratit që humbi në zgjedhjet e kaluara dhe nëse keni parashikime se si mund të jenë në fund rezultatet, a do të përmbyset një rezultat në raport me lëvizjen vetëvendosje apo do të vazhdohet në këso renditje? Tash, midis dëshirave tona dhe verdiktit të popullit, unë duhet ta pres verdiktin e qytetarit Kosovës. Sa i përket Lidhjes Demokratike të Kosovës, unë e kam thënë edhe më herët, ju e potencua që kam ofru programin tim, kam ofru vizionin tim për Lidhjen Demokratike të Kosovës, që unë dua ta shoh si vazhdimësi e shtetëndërtimit të procesit të shtetëndërtimit të Kosovës, sepse besoj fuqishëm se një LDK e shëndosh, një LDK e një orientimin të djath, kombëtar, autentik, si që ishte nën leadershipin e presidentit Rugova, do të shërben të shumë Republikës e Kosovës. Ju e dini që ka ndodhë në nëntorin e vitit 2023, nuk duat i kthehem asaj teme, po duat ju them se unë vazhdoj të jem besim plot që Republika e Kosovës, që qytetarët e Kosovës do t'i japin...